një tjetër denoncim për favore seksuale në këmbim të vendit të punës. Këtë herë, ka qenë sanitaria e një shkolle të fshatit Dritas së komunës Libonik në Korçë, e cila denoncon në polici kreun e komunës Petrit Kupe, që ka tentuar disa herë për të kryer marrëdhënie seksuale me të. Por pasi nuk ja ka arritur qëllimit, e ka hequr nga puna 27-vjeçaren Miranda Shulin. Ajo deklaron se ka dëshmitar për akuzat që ka ngritur, madje kanë qenë shumë persona kur ai në ambientet e zyrës i ka kërkuar marrëdhënie seksuale. Shuli ndër të tjera deklaron se momenti kur kreu i komunës i ka komunikuar pushimin nga puna dhe reja i ka kërkuar arsyet, ai nuk i ka dhënë shpjegime, por i është shprehur se vendimet për largime nga puna i merr vetëm ai. Ndërkohë kreu i komunës Libonik në Korçë, pas denoncimit, është hidhur nga uniforma blu të qytetit për të pyetur dhe pas përfundimit Kupe ka ngritur një akuzë ndaj sanitares, ku e deklaron dhe paramediave se sanitaria e ka provokuar vetë disa herë në zyrë dhe gjithçka nisi pas ndërtimit të shkollës në trualin e familjes së Miranda Shulit. Së pari unë kam ndërtuar një shkollë në fshatin Dritas poshtë, në një tokë që këta si familje e kishin zaptuar në mbyt paligjshme. Ky ka qenë konflikti i parë me ta. Shkolla është e vogël dhe unë kam punsuar me një gjysmën e pagës në muaj. Për arsye sepse atë kërkes ka. Ka ardhur këtu në unë dhe sille në mënyrë të veçantë, në sille në një mënyrë provokuese, duke u veshur në mënyrë ekstravagante dhe duke kërkuar edhe afera ndaj meje. Ditë e fundit, unë e kam gjetur atë zonjë rastësisht në banjën e burrave dhe kam dalë i tmerruar. Më pas, ajo ka ardhur në zyrë dhe më ka thënë, do vish me mua në Korçë. Të unë kam refuzuar në një kategorike dhe kam zinë në zyra. Kjo është e vërtetë. Ndaj sot, emisioni me zemër të hapur do të trajtoj këtë histori e cila ka qenë në fokusin e medjave, por një 27 vjeçare e cila jeton në kushtet të vështira ekonomike, a ka qenë vërtet shkaku i gjithë kësaj historie? Apo ndofta, kreu i komunës ka qenë vërtet abuzusi?